Në fakt, do doja thoja vetëm dy fjalë, më habit qetësia me cilën ministra e bujqësisë qëndron e ulur në karrigen e saj, ndërkohë që jashtë fermerët e Divjakës, Lushnjës, të Myzeqes janë aty dhe kërkojnë të drejtat e tyre. Ndoshta nuk janë në numër aq sa kanë qenë në rrugët e Lushnjës e në rrugët e Divjakës ditët më parë, por është simbolike prania e tyre, sot kanë lënë ditën e punës dhe ata përfaqësojnë qindra mira fermerë shqiptar, të cilët do të dëmtohen nga votimi kësaj pakete fiskale dhe këtij buxheti që në fakt synon të dëmtojë të vetmit njerëz të pambrojtur që gjithmonë i kanë dhënë këtij shteti dhe asnjëherë nuk kanë marrë asgjë në këmbim. Do doja ta ftoja zonjën ministre të shpjegoj ose të flasi se çfarë parashikon buxheti, ku do të shkojnë këto para dhe si do t'i shpërndajnë këto para. Kjo nuk është procedurë, janë bërë shpjegimet kur është ka qenë dita dhe procedura për të folur dhe ministrja ka folur, ju lutem. Nuk është procedurë për të interpretuar se si qëndron një deputet apo një deputete apo një ministre. Ndaj, pa tjetër, kemi ndjekur dhe informacionet, është vetë kryeministri që ka takuar fermerën dhe po adreson çështjen. Faleminderit. Zonja Gjaçka.